80% e personelit shëndësor në klinikën infektive kam probleme me angth dhe me gjumë për shkak të lodhjes nga puna gjatë kohës pandemis. Prandaj nga këj komitet kërkohet që të angazhohen psikolog klinik për të trajtuar këtë kategori. Ka më shumë se një veqja në balafacje me virusin SARS-CoV-2, por pasojat e lodhjes së punës mantelbardhët Kosovar po i vuajnë tane. Shumë një ke infermjer, po kam probleme me angthin e gjumit, si pasoje e balafacimit me këtë pandemi. Pra ndaj nga kjo komunitet, po kërkohet që të angazhuam psikolog klinik për ta trajtuar këtë kategori. Një hëllum tjim, për përshëm që është bërë para një para një, një mui me pëntorët e klinikës infektive, është konstatu që dikon në rëtëllit përshin e tyre kanë të reguar se kanë do një problem qoftë në angth, probleme me gjumin, dhe 14%, rrët 14% të tyre, do mënë kanë thonë që ne kemi me ndu që ndoshtë të ndukë është vendi më për nuk këtu, ose me lëndu vetëm në së nuk të mënë. për anëm psikologjike të mjakëve ka shprejur edhe kreju i odës së mjakëve të Kosovës, pleurat se i dio. Lodhja tepër të stërngarkesat, lodhjet psikike, demoralizimi krektu në dikojnë të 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 në romën një imunitetit të cili do të të hapë dyrë për një infektim të mushëm në rrasë se dhe të të uh, uh, dështojnë imunitet, imunitet e qofte fituar që ofta i imponuan për mes vakcinave. Për shqeqane unë për, uh, për herë të parë kom pa do të të mjek specialist me përvoj uh, kur kanë qajtë. Infektologu i Lirtoli a theksoj se personeli shëndetsor do të balafachuhet me stresin postraumatik për një kohë të gjatë personeli shëndetësor është pjesë e komunitetit njerëzor në përgjithësi, prandaj pasojat janë të ngjëshme. Gjdo pandemi, si gjdo situate e jashtëzakonshme që gëtet njerëzimin, pas vetës lënë një stres të jashtëzakonshëm me përmasa të caktuara dhe afatgjate. Me siguri që edhe personeli shëndetësor ashtu si edhe pjesa tjetër shëndetsis, ndoshta personeli shëndetsuar më shumë se sate tjerët, do të balafaqohet me stresin post-traumatik për një kohë më të gjatë se sate tjerët. Pavarës të shkësa janë me djetra mjekë i infermjerë Kosovarë që tashmë kanë humbur jetën si pasoje infektimit me COVID-19.